This is my music, Air Force One, party got exclusive. Hadem em suse, shkome reshkumse, nuk njoftoj me përfituse. Ne shumësoj me herë pluse, zgjidhje tjetër ju gëlluse. Qes gjithë qka pazari tuse, s'jo mësoj jom planet nga të venuse. Kjo o veç intro edhe pak indo, sa për info e pëj ma tëri se në info. E nësë Gjithë venit e vodës, e nësë të baba të mbëqin. Sot nëse në për një vodë, po të vishë tira e verë të stërtoj në mëqin nga e Siguria ndërës ka planifikuar një sërë aktivitetës nga parajtës të sotën, si balë, kërgjime, verë, këmë. Ate aktivitetet që do të zhduhojë, ju më presim që të të shikojnë. Vjen klasa e gjemë e një mjetë asërën. Thank you.
Të do në fani se unë ka ndonë 2000 mesatë. Falemderi shumë në emër të gjithë fëmijëve të institucionit Pia Foshnjës që patën mbështetjen humane nga ana e organizimit të zonjushës Sara dhe të drejtorit të shkollës Zoti Duka. Urime, urime, urime. Në pasë. Ishte iniciativa e të 12-ës B, por mbështetja e të gjithë shkollës. Amo jo. Iniciativa dhe mbështetja e gjithë shkollës.